Hej goca, nëse jeni duke kërkuar një kangur, mos e lini pa parë këtë video. Dua t'ju prezantoj me kangurin nga Momcozy, super elegant dhe modern. Ka një ndërtim fantastik që ju bën ta mbani bebushin tuaj sa më gjatë pranë jush. Jo vetëm të flerë si qinq në aromën tuaj, por të ndjej edhe rrahjet e zemrës tuaj duke ndjerë kështu më shumë siguri. Është super komode dhe nuk ju lodh për arsye sepse hapja në mënyrë X-i tek pjesa e shpatullës dhe shtrëngimi në bel bën që gjithë pesha e bebit të përhapet në trup dhe jo vetëm e përqendruar në një pjesë të trupit tuaj. Unë e kam ilustruar me një kukull që është paksa më e vështirë, por gjithsesi ju mund të shikoni dhe video në Amazon se si mund ta vendosni më mirë dhe më lehtë. Është e formuar e tillë në formë M-je dhe super e butë te pjesa e ijeve të bebit, duke bërë kështu që të qarkullojë gjaku sa më mirë dhe të ofrojë një siguri maksimale për pjesën e ijeve të bebit tuaj. Sugjeroj pafund nga 10 10, jo vetëm kaq. Mos u merakosni se i dëmtoni kofshët apo ijet bebit tuaj. Nuk është e vërtetë, sugjerohet nga gjithë pediatri që të keni sa më shumë kontakt dhe beba të vendosen në një trage. Unë do t'ju sugjeroja që të përdorni kodin tim nëse jeni të interesuar ta bleni sepse përfitoni 20% ulje. Gjithashtu në Amazon keni dhe një kupon tjetër prej 15% ulje, pra praktikisht 35% ulje. Kështu që nxitoni dhe përfitoni.